Via liqenore e plazhit publik në bashkinë e Pustecit është kthyer në pikën kryesore të punës në prag të sezonit turistik. Mbetjet e shumta të grumbulluara gjatë sezonit të fshirave e bënin të domosdoshme ndërhyrjen në liqenin e Prespës për të normalizuar situatën. Një gjë e tillë ka bërë media edhe specialistja e shërbimeve pranë bashkisë Pustec, Antoneta Jankulla, e cila thekson se përqendrimi kryesor për turizmin është pikërisht tek plazhi dhe rrugët që të çojnë atje. Jemi gati për të pritur turistët. Por me ato mjete që kemi, me ato mundësi që kemi, është bërë goxha punë, janë pastruar, është pastruar e gjithë via buzliqenit, kanë marrë këtu edhe pjesë edhe nëzënësit e shkollës nëndëvjeçare, kanë marrë pjesën në pastrimin e mbetjeve, sidomos në pjesën e goricës së vogëlë, tek proj, në afër buzliqenit, ajo pikë që ishte shumë problematike, se Zaroshka dhe pika e Goricës, ku kalojnë prejnt edhe Pusteci, poshtë Pustecit, i kemi pika të më kritike, ku duhet ndërhyrë vazhdimisht, në vazhdimësi. Kemi ju nevojë edhe për mbështetje, se para fillimit të sezonit të turistikë, përballemi me mbetje të cilat kanë ardhur nga gjatë sezonit të reshjeve, prendi të qojnë ato. Brenda dy javësh më shumë se 400 tonë mbetje janë larguar nga bregu i liqenit dhe nga tre përrejnë të kësaj bashkia.